Ja nisur për Bujanoc, por për të shkuar atje duhet të kalojë nëpër Karaçeve Kamenic për të arritur tek dheu i Bardh, në vendkalimin kryesor kufitar e më pas në Bujanoc. Kjo sepse rruga Mohoc Bujanoc është e pakalueshme. Duhet me shku për Kosovë tani për Bujanoc. Se rruga s'është asfaltu. Kufiri shtetëror që ndan Kosovën nga Serbia e ndan për gjysmë edhe fshatin Mohoc që gjendet në veri perëndim të komunës së Bujanocit. Ne kemi një fshat që është i largun pej komunës Bujanocit, në shtë një 30 km, 30 dija, që atë i dikon. Po. E mas pari, a orëtën se kemi këtë rrugën kryesore. Problem mjaft serios, krah siguris, papunësis, infrastrukturës jo të mirë, është edhe transporti. Shumë qytetarë nuk janë në mundësi që të kenë automjetet e tyre, ndërko autobusi nuk lejohet të hyjë në fshat sepse vjen nga Kosova. Autobusi nuk mund të hyjë në fshat, Shtoj një problem shumë më i madh. Duhet më rënë fund katundi kuzhera atje poshtë me fëmijë, bo, shi, ve, me marr bukën njerëz atje. Bukën nuk dalon me ardhmë hi këtu. Në kushtet e izolimit të këtill, fshati gjithnjë më pak mbetet i banuar me të rinj, ankohen banorët. Fshati më ofs është katastrofë. Pse të them këtë plëgoj? E them se është puna rinia në kalshu. Gjithë në kalshu fshatin, shkaku i punësimit, shkaku i shkollimit, kanë shkuar Kosovë ma tepër, jenë të jetu atje, tepër sa në kemi jetu, edhe ne katastrofë. Përmirësimi rrugës, mundësia qarkullimit të lirë dhe investimet në këtë pjesë të malësisë së Bujanocit, do të shtonin shpresën që këta banorë të paktë të mbeten në vatrat e tyre, vlerësojnë mohosasit.